Në përpjekje për të gjetur konsensusin me opozitën mbi reformën territoriale, majoranca duket si mban të hapura të pesta variantet e prezantuara në komisionin e posaçëm parlamentar, në pritje që të dia të publikojnë versionin e tyre. Nën kryetari i LSI-s Petrit Vasili garanton se nuk ka asnjë paragjykim. Ka disa variante që vijnë. Pse janë vënë disa variante? Dhe kjo është për mua thelbi dhe jo diferenca kaq për aq. Pra, ka një shumë variante, pra nuk ka paragjykim, nuk ka pas një bindje të majorancës që do vim dhe me një variant në xhep dhe vetëm bëjmë sikur, po kemi hedhur në publik dhe në debatin gjithë publik mjaft variante për të gjetur edhe një zgjidhje sa më të mirë për ndarjen territoriale, por edhe për të gjetur hapësirat për një konsensus. Kështu që un i kam qenë kryetares, nuk i kam parë të largta pozicionet. Kam parë vetëm çështën e vullnetëve. Sipas Vasilit, LSI-stët nuk dëshirojnë të përsëriten gabimet e të shkuarës dhe për këtë do të shfrytëzohet çdo hapësirë për të arritur konsensusin. Hulumtimi çdo hapësire për konsensus ka për qenë kredo ajon. Jo për hipokrizi, po është e dobishme. Ne nuk kemi pse përsërisim historitë e vjetra të kushtetutës ku miratohen në mënyrë vetëm nga majoranca, sepse në fund fund po të njëjtën kushtetut kemi që e përdorim që të tërë. Pra koha bën të vetën në fund fundit, pavarësisht nga sjelljet politike të momentit. Ndaj kemi promovojmë një konsensus të gjerë. Megjithatë, jemi të vendosur që të kemi një vendimmarrje brenda korrikut, sepse kjo i duhet vendit dhe nuk mund të shtyhet më. Përfshirja në procesin e reformës së drejtuesve vendor të opozitës për Vasilin është një shenjë pozitive. Ne kemi hedhur dhe variantet në diskutim, bile këto variante ka shkuar dhe të gjithë drejtuesve të opozitës në pushtet vendor, ku jo pak prej tyre kanë kthyer përgjigje, dhe kjo ka qenë shumë pozitive, ka pasur që kanë pasur mbështetje, ka pasur që nuk kanë mbështetur, por janë bërë pjesë e procesit, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra nuk ka pasur një bojkotim të procesit, sepse kanë parë që ekzigjencat që kanë atje në territor dhe nevoja për zgjidhje janë aty në tavolinë, kanë mbetur pas zgjidhura. Opozita nuk ka marrë pjesë në Komisionin Parlamentar për Reformën Territoriale, por ka zhvilluar vetë konsultime me ekspertë dhe grupet e interesit para se të paraqesë një version të saj për ndarjen territoriale, që pritet të luhas nga 80 deri në 100 njësi të qeverisës vendore.